atë ka autorizu mu që të audhjeqi këtë mbledhje. Përshëndes që të pranishme tjerë, mediat, përshëndes ministrin dhe stafin e ti, fëndej shumë që keni gjithë ku praptjeni në këtë takim. Ne kemi përëndin e ditës, e keni përparen. A ka dikush diçka me shtu në rënditës? Unë e kam një propozim me e qitë këto në Komisionin për Buxhet. Ne kemi një ratu një rekomandim këto në Komisionin për Buxhet në mbledhjen e fundit që me kërkesën që në ka arën nga Ministria Financave, i kemi rekomandu kuvendit të autorizoj zgjatje në ndarjeve buxhetore për muin shkurt për vitin 2019 të përcaktuar me ligjin nr. 06-020 për buxhetin Republikës Kosovës për vitin 2018 në pajtim me nenin 24.b dhe 24.d të ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë. Mirë po, kryesia me sa këm parë rendin e ditës nuk e ka avu në si pikë të rendit të ditës për seancën e nesërme. Unë duhet me marrë një rekomandim apo të t'ja bëjmë një propozim me autorizimin e komisionit që ky rekomandim të cilin ne kemi vë, të futet si pikë e rendit të ditës në seancën e nesërme në mënyrë që të ketë mundësi të shkojmë në bazë të rregullatives ligjore në raport me shfrytëzimin e buxhetit për 2 muajt e parë të vitit. Urna, ministre. Faleminderit të kryesuese ndëruar në Komisionin për Buxhet dhe Financa, ju keni votuar këtë në rand ditës seancën e kuvendit. Ligjisht është rregulluar që kur zgjedhjet dhe ka zgjedhje në pjesën e fundit të vitit, atë ligji për menaxhimin e financave publike lejon që buxheti mund të vazhdojë, ndarjet buxhetuare mund të vazhdojnë me 1/12 me automatizëm për 2 muajt e parë vitit vijus, ndërsa për muajin e tretë kërkohet që të ketë edhe këtu ndarje buxhetuare dhe shpenzimi tyre të autorizuar me vendim të kuvendit. Situata kur nuk ka zgjedhje në pjesën e fundit vitit, atëherë ligji kërkon që për muajin janar mund ketë edhe vazhdon shpenzimi buxhetit me automatizëm, ndërsa për 2 muajt vijus, të përfshi muajin shkurt, duhet ketë autorizim me vendim nga Kuvendi i Republikës Kosovës. Dhe nëse ndërkohë prap për një arsye tjetër nuk aprovohet buxheti, lejohet që edhe me një vendim të ri, nëse Kuvendi aprovon, ketë shfrytëzim buxhetit edhe për 1 muaj. Mas kësoj periudhe, atëherë ka mundësi që të bëhet vetëm pagesa e borxhit jashtëm dhe gjitha pagesa tjera janë të pamundura për shkak se ligji nuk lejon. Arsye e këtij vendimi është që edhe nën situatën që buxheti mund me kalu, pa paragjyku situata, prapë se prapë buxheti deri sot hyn fuqi, e ka kohën e vetë dhe me qëllim që këtë mundësi me vazhdu pagesa për gjonat emergjente, nevojat shtetnore, nevojitet që vendimi kalon në kuvend, sepse dhjetë që buxhetit dhe sot në shkruhet, dhe sot publikohet në gazetën zyrtare, ai nuk hyn fuqi. Prandaj, une e vlerësoj shumë lartë kujdesin e jo kryesuese edhe antarët komisionit, që përputhje me regulative, me reguloret, aqë sa në lejon, të lusëm dhe të akshilojmë kryesinë e kuvendit që të vendosë si pikë e rënë ditës, edhe unë mendoj që kish me qenë mirë për seancën e nesërme, jetë pikë e parë e rënë ditës, gjithmonë pa folë me kompetencë ato se qysh e vendosin regulorët, po na fatin matë partë, mund shumë që të jetë pikë e cila duhet me uvëtu. Falënderit shumë. Falënderit shumë, Ministër. Falënderit për sqarime, me qenë se ne kemi shqyrtu këtë qështje në mbledhjen e kaluar, nuk e pashtë arsyshme dhe njëherë t'ju asqaraj komisiontarve të komisionit, po me gjithat janë edhe shumë
vëzhgus të komision që po monitorojnë këtë punë të komisionit, mirë që shpjegove. Qështja është nëse kryesia mban takem sot ose nesër para mbledhjes dhe fut në rend të ditës, atëherë ne nuk kemi nevojë me kërku që si komision që të futet pikë rendit të ditës. Në rast se kryesia nuk mban takem, a pajtohi ne si komision ta parashtrojmë një propozim për plotësimin e rendit të ditës së mbledhjes plenare me datën 30 janar 2019 dhe për shmangin nga fatet procedurale të parapara me nenin 15 paragrafi 7 të rregullorës së kuvendit për shqyrtimin e propozim vendimit Qeverisë Republikës Kosovës nr. 0383 të datës 11 janar 2019 për zgjatjen e ndarjeve bugjetore për muajin shkurt të vitit 2019 të përcaktuar me ligjin nr. 06L020 për bugjetin e Republikës Kosovës për vitin 2018. Do me thënë, është një procedurë ligjore të cilën e shpjegoj ministri që ne duhet të kalojmë. A pajtohi si antarë të komisionit? Po, s'kem na e kemi miratu vetëm me... Ate është të votume vetëm me paracitë si propozim në seancën e nesërme. Faleminderit shumë. Pika e dyta e tretë rendit të ditës është miratimi i raportit me amandamente për projekt ligjin nr. 03L133 mbi ndarjet bugjetore për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2019. Ne e kemi miratuar raportin me rekomandime për buxhetin. Faleminderit shumë për gjithë antarëve të komisionit, por edhe për ministrin dhe stafin e tij për një punë të mirë të cilën e kanë bërë në buxhet dhe besoj që me ndryshim plotësimet të cilat i kemi bërë në komision e kemi pasuruar projekt ligjin për buxhetin dhe kemi plotësuar shumë kërkesa të cilat kanë qenë nga institucione të ndryshme lokale dhe të tjerë dhe buxheti do të jetë shumë më i pasuruar me kërkesat të cilat i kemi miratuar këtu. Në raportin me amandamente kemi dërgu në komisionet funksionale, në komisionet kryesore, të cilat duhet ta kalojnë. Raporti me rekomandime ka kalu në komisionin për komunitete, pa ndonjë vërejtje, dhe ka kalu edhe në komisionin për integrime evropiane, si pas regullit, dhe nuk ka pas ndonjë kërkes nga këto komisione. Në komisioni për legjislacion nuk e ka fut si pikë të rendit të ditës sot, nuk e kanë kalu. Unë kisha rekomandu që ne ta kalojmë raportin me amandamente dhe në ndërkohë besoj që komisioni për legjislacion do ta mbajë një takim dhe do ta kalojnë edhe ata raportin me amandamente. Në raportin ne i kemi pas kur e kemi miratu, i kemi thonë stafit që ta analizoj edhe njëherë, mos ka ndonjë gabim teknik, i cili është lëshu gjatë punës, e u bë pak me shpejtësi rregullimi i amandamenteve, dhe stafi e ka vrejtë që janë disa lëshime, cilat i keni përpara në gjithë. Edhe kemi një amandament nga Komisioni për Drejtat dhe Interesat e Komuniteteve dhe Kthem, që në pjesën tabelare të projekt ligjit, amandamenti 100, propozimi A i Komisionit Funksional në Organizatën Bugjetore, Ministria Punës dhe Mirëqenjes Sociale, me kod organizativ 209, paragrafi 1.2, të riformulohet si nevijim. Në nën programin, institucionet 00700 në kategorinë e shpenzimeve kapitale në tabelën 3.2 shtohet projekti i ri, projekti për komunitetet jo shumic dhe jo serbe, të cilat nuk janë pjesë e grupit parlamentar 6+ dhe grupit parlamentar të listës serbe në shumën për 1.200.000. Fjala është vetëm për ndrimin e emnit të me specifiku emnin e projektit. Do të thonë aty është projekti për komunitete jo shumic dhe këtu me e paraqit për projekti për komunitetet jo shumic dhe jo serbe. A pajtojmë u bo kjo ndryshim? Po, ma.
kur gjosë në dranë vetëm e emri, atëherë, a jeni për, a ka kunder? Jo, abstenim s'ka. Si abstenim, bravo. Edhe dyshim. Edhe kemi dhe amandamentin 2, në tërë tekstin e projekt ligjit, të fshihet shkurtesa RAE dhe të zëvendësohet me fjallën për komunitetin Ram, Ashkali dhe Egjiptian. Edhe për këta besoj pajtuhi. Për, kush është? Abstenim s'ka, kunder s'ka. Këto i krym. I kemi... Jua, mirë atëre. Ndryshime teknike të cilat i ka vrejt strafi administratës, po javë ledzoj me radhë. Në amandamentin 19, që ka të bëj me ndryshimet në Ministrinë e Kulturës, Rinisë, Sportit, në pike 1.1, është shtuar projekti i ri shtëpia Muzeu Kshin Hoti, Krushë Madhe, Ravec. I njëti projekt ekziston edhe në Agjensinë për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale të Kosovës, dhe me qëllim të harmonizimit në tabelat e buxhetit, ndryshimi duhet të jetë riformuluar në këtë mënyrë. Projekti me kod 18325, shtëpia Muzeu Kshin Hoti, Krushë Madhe, Ravec, i paraparë në organizatën buxhetore Agjensia për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale të Kosovës, transferohet në organizatën buxhetore Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në kuadër të nën programit mbrojtja, rujtja, trashëgimisë kulturore me kod 8150 në tabelën 3.2 dhe shuma paraparë për vitin 2019 prej 20.000 euro ndryshohet në shumë 90.000 euro në vitin 2020 nga 00 ndryshohet në shumën 120.000 euro dhe në vitin 2021 nga 00 në shumën 110.000 euro. Do me thonë është fjala vetëm për që është ku gabimisht një projekt dhe tash duhet të regulohet në Ministrinë e Kulturës nga Agjensioni për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale. A pajtohem e këtë ndryshim? Mësë po bëtë të pli... A ka kunder, a ka abstenim? Ska. E kemi edhe një vrejtje tjetër të cilën e kanë gjetë, që është ka shkuni ka bëm teknik, në amandamentin 19 që ka të bëjmë ndryshimin në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, në pike 1.4, për shkak të ndryshimit të bërimit të financimit, shuma prej 650.000 eurove, ndryshohet në shumë 750.000 euro, prej të cilave 600.000 euro nga bërimi financimit të hyrat nga AKP. Është regulem teknik i cili nuk është i përfshim në këto amandamente dhe duhet me qeni përfshim. A pajto edhe me këtë? Ja, zakonisht më dhoj, ja. Por e diskutuva dhe ma herët dhe me ministrin, një shqetsim që për mu është shumë rëndësishme, ko të bëj me ministrin e inovacionit, është ministri radishti e re, po që ka nevoj shumë për mbështetja dhe ku ka posë kërë është bënë ndryshimi nga amandamente të jenë lërgur disa mjetët që ka të bëjt me planet vekimin e ministrisë dhe plan programit saj. Kështu që kisha dash me kërku ose një zëtim të ministrit që dhe të mundë të realizën plan programit se pas planet vekimeve që ka Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarsisë. Mirë, Ministër Ornaki, fjallën. Falëmëndim të konsiderushme dhe një pjesë të madhë se shumë mes ne kemi akomodu mrena për mrena kufive buxhetore, sigurisht se dikon kanë reflektue edhe me zbritje, dikon me ngritje të shumave, po për me mojtë buxhetin e kujliber kemi bo këto veprime. Përveç kësoj, na kemi edhe një shtim tjetër dhe buxheti në lexim 2 del ma, për me shumë ma të lartë e pjesa e shpenzime, po dhe të burimet e financimit për mas pak të dikon rrët 11 milion euro. Dhe në gjdo moment kur organizatët buxhetore gjatë vitit arrin që t'i shpenzojnë fondet nësi Ministri Financave ose në proces të rishikimit buxhetit, ose për mes regullimit vë branshme në përputhje me ligjen, ose në tremujon e fundit vitit kur ligje e lejon që 5% totalin dare buxhetore ka mundësi të ketë rrë regullime, ne do t'i marëm në konsiderat këto. Mi po për këtë fillim vetën besoj që se cila organizatë buxhetore ka mjetë në dispozicion për shpenzim dhe nuk shoh që ne e kemi damtue funksionalitetin e ndonjë organizatë buxhetore apo e kemi hjek kodin e ndonjë projekti
aty ku kanë qenë në lexim të parë. Domethënë ka mundësi që të ketë zvoglim të shumë mes të ndonjë projekti, po asnjë projekt nuk është më pak se sot që ka qenë në leximin e parë dhe sigurisht se ne qëndrojmë rrapa suajna që edhe për Ministrinë e Linjës këtë rast që u përmend, nëse ata kanë progres të mirë në shpenzimin e buxhetit dhe shumë që kanë mungesë të fondeve, ne do të rrim rrapa që t'ia kompenzojmë këto fonde. Falënderit ministër, falënderit me këto sqarime të cilat i dha ministri. Atëherë po mendoj që jemi gatshëm ta votojmë edhe një herë rekomandimin me këto plotësim ndryshime dhe po shpresoj që vetëm kur ta votojmë kuvend mos e kemi në përdur këtë raport me rekomandime. Kush është për? A ka kundër? A ka abstenim? Jo, dë, qa e këtë ju, a kundër e abstenim? Kundër, a? Shë. Qa të ullë kundër të ashtë i herë ke për? Po e votun, po qëto ndryshime? Ti të ke kundër shtu një ndryshimeve se votën e ki marë. Atëherë rekomandojmë kuvendin që ta miratoj raportin me rekomandime pas shqyrtimit të komisioneve të kryesore. Ministër, faleminderit shumë që ishe prezent, faleminderit shumë për juve. Ministër për punën bashkëpunimi. Në portë komisioni di që venaj amandament duhet mi qitë edhe jërë. Sa është këtë praktikës nuk o të rrë. Falënderit se minë, ju këna mundu në shumë. Falënderit. Respekt, a? Zëvëns ministre, e ministrisë të financave kemi këtu, e kemi pikën e 4-3-5-tës, qëtimin e kërkesës e qeverisë të Kosovës, për konsultim e Komisionin për Buxhet e Financa, lidur me vendimin e qeverisë për ndryshimin e normës e tatimit të akcizës. Në bas të neni 3 të ligjit, numër 03-220, opa, falë, Jelin, falë, së dita. Dëmë thonë, kemi shqyrtimin e kërkesës qeverisë Kosovës për konsultim me Komisionin për Buxhet dhe Financa, lidhur me vendimin e qeverisë për ndryshimin e normës së tatimit të akcizës. Në bazë të nenit 3 të ligjit nr. 03-L220 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit nr. 03-L112 për tatimin e normës së akcizës në Kosovë, Qeveria Republikës Kosovës, në konsultim e Komisionin për Buxhet dhe Financa të Kuvendit Kosovës, mund të ndryshoj normën e tatimit të akcizës apo mund të shtoj listën e madhrave në aneksin A të këti ligji që do t'i nështrohet normës e tatimit të akcizës. Qeveria ka marrë një vendim me datën 09-2018 të cilin e ka proceduar në Komision për Konsultim për plëcimin dhe ndryshimin e vendimit të qeveris nr. 11-64 të datës 16-2015 dhe si rrëdhoj e këti vendimit të shtot një pikere në A në tekstin si në VM. Norma akcizës për cigarat e prodhuar në Republikën e Kosovës, kodin tarifor 24-02-20-10-11 dhe 24-02-20-19-11 për logaritë duke përdorur metodën si pas lirës ad valorium me për logaritje dhe për logaritja bëhet në qmimin e shqitjes me qmim me pakic me normë 30% në vlerën shqitse me pakic. Qeveria vendimin e saja ka bashkan, vendimit ja ka bashkangjitë edhe koncept dokumentin për ndryshimin e politikave fiskale dhe bujqësore për prodhimin e tuanit dhe cigareve në Kosovë. Komisioni në mbledhjen Komisioni për Buxhet e Financa, në mbledhjen e mbajtur me datën 26-10-2018, e ka shqyrtuar dhe nuk ka përkrarë vendimin e qeverisë. Qeveria me datën 26-12-2018 ka riproceduar vendimin e njëjtë për konsultim me Komisionin. Për sqarim, Komisioni për Buxhet e Financa nuk e ka përkrarë këtë vendim me arsytimin që nuk është e parapam një formë tillë e ndryshimit të normës së akcizës në marrëveshjen për stabilizim asociem.
ne këtu kemi pas një shkresë nga Komisioni Evropian të nënshkruar nga Zonja Apostolova, e cila ka kërkuar nga Komisioni për Buxhet që një kërkesë të tillë e qeverisë, një vendim i tillë i qeverisë të mos përkrahet nga Komisioni për Buxhet dhe Financa. Ne ju kujtohet atë ditë, kemi pas vota për dhe kontër, nuk kemi mujt me kalu dhe kemi këthy në qeveri, që qeveria mu harmonizu me Komisionin Evropian dhe tek pastaj ne me marrë vendim. Këtu e kemi zëvëns ministrin, Zotin Fatmir Gashi, ju kësha lutë, ne hep një dhe ndonjës qarim, nëse shini të arsyshme në lidhje me këtë qështje, që Komisioni të hapi mandej debatin dhe Komisioni të jeti kachëm për votim ose më zotim të këti vendimi. Komisioni, une do e shkurtoj, ishe dhe në të ndjede në kalume, kemi forbesh, do them që qeveria me kërkes të odës ekonomike ka formu grupin punus për formimin e koncept dokumentit në lidhje me industrin e zhvillimin e industrisë së duhanit. Nuk ka problemi veç të prodhimi cigare, por të këtër industria. Në të gjithë të dini që Kosova para lufte ka pas një industri shumë zhvuqishmë zhvillum duhanit, sidomos ka qenë rajoni Gjilani dhe rajoni Gjakoves, të cilët kam pas të mbilun a shumë dhe kanë jetu mbi 17 familje prej mbilës së duhanit. Qëllimi i koncept dokumentit i ka dy pika, dy rekomandime. Ato që tha kryetarja është tërsisht e qartë, ne kemi kërkuar ndryshimin edhe politikave bujqësore, edhe politikave të subvencionit, edhe kemi kërkuar ndryshimin e politikës fiskale. Këto e bazojmë edhe në direktiven evropiane, to duhet ta kemi të qartë. Union, Bashkia, apo ambasadori në Kosovë ka shumë një letër, që dhe në Kanada ne, dhe unë për i them që direktive evropiane 2011, 2064, është në fuqi dhe ekziston, dhe me direktive evropiane ka të pjesë të cilat heken prej aksizit, llogarisë aksizit, ashtu qysh kërkohet për ne me atë shkres. Direktiva që 2011, 2064, ne një 12.ne, dy krahina të Portugalisë i lejon me zvoglu akcizën deri 50% në prodhim të duhonit për arsye se ajo krahin, ato dy krahina janë të varëna në ekzistencë për atë duhon. Njëjtë është e liruar edhe Franca në Korzikë, 50% e akcizës së duhonit për me mujtë me mbijetu ata njerëz atje. Dhe ne, në këtë situatë ekonomike, në këtë situatë totalisht po zhvillume ekonomike, ne po tentojmë që qeveri mi ngrit një industri, e cila është në zhdukje dhe është zhdukë në pas lufte, ta kthejmë industrinë në mbilljen e duhonit. Kjo është qëllimi esencial i qeverisë. Në më thënë, ta kthejmë kulturën e duhonit dhe është urëndu Ministria Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural që të nxjerë regulorën apo të bëjnë ndryshim në regulorën bi subvencionime, ku do e fut edhe duhonin në subvencionim, njëjtë si kurse që e ka se kemi kopju, njëjtë e ka Macedonia. Nëse ose jeshini Macedoninë, jeshini që gjatë vitit ajo e eksporton duhon, që është po përgatitur mbi 150 milion euro në vjetë. Dhe ne e kemi zhdukat atë industri, pse ne mos mi rinë gjallë dhe me fëtëgu dhe ne me eksportu duhon. Dhe pasi që vinë këto atërë, vjenë edhe deri të zvoglimi i akcizë, apo njëra e përlogaritjes, gjënë dy fikse dhe ad valorem. Do më thonë, direktive i ka dy metoda, edhe fikse edhe ad valorem. Në qofë se shkojnë në metodën fikse, është e obligushme me pas përfundi edhe ad valorem. Dhe ne kemi zgjedhë si përpërdhusi tanë të jetë metoda ad valorem. Dhe ajo është metodë të cilën e ka sot në qofë se me një Serbin, i ka tri fabrika apo tri industrinë gjigande të botës, e ka Filip Morici, Maxine Tabako, American Tabako, edhe Japan Tabako, i ka fut mranda dhe në kontratat të shqitjes, e ka të shkrume që duhoni që importohet do të pas akcis tjetër. Dhe të herë matur të ka akcizet ajo, prodhimet vetë, ta që e kanë, se që e ka të importit dhe kështu, ka arrit një thit investitor të matë majtë botës dhe sot funksionojnë atër bukuri dhe kanë shtime mija punëtorë punë. Ky është qëllimi i krejt këti koncept dokumentit, nuk është qëllim me qenë kundështim me kurkon, asë me bashkimin e Europian, mas fakti, po na kena qëllim njëjtë si ata, nësërës aty nuk ka një benefit, asë kemi qenë bashkimin e Europian. Si shim qenë antarë, ne këshim kërku ma direktiv një përshirë dhe Kosovë. Ne të jo avit bashkimin e Europian e kërkojmë, se direktivat
lejojmë pjesë-pjesë shtetëve në këtë të njëjta, në Evropë do ju lejojmë benefitet të ndryshme, edhe neve deri sa vjen koha do të na lejojnë këtë benefit edhe do e marim. Kjo është krejt qëllimi, nuk o qëllimi me qenë kundër MSA-s, nuk o qëllimi kur heq, me qenë kundër Evropës, qëllimi është mi zhvillu një industri e cilën zhdukje. Shtak në një familje, mi këthyna, njetë, një tu pikësajna, është një mërqenje mirë dhe na kemi logarit edhe benefitet cila do i ketë bugjetin. Bugjetin e vitin e parë dhe arqet 300.000 euro për shumë në qënim, mi po do t'i përfiton 1 milion euro për tyrave që vim bugjet. Rritet numri punëtorve, rritet taksat për pagave, rritet taksat për përfitimeve, më thonë rritet të vëshëja, rritet shumë sende që e bon hyre në bugjet dhe në zhvoglonë skema sociale. Neve njerës që jo skema sociale, dali me punu dhe zhvoglonë në presionet në bugjet. Më thonë, kretë kjo ka qenë qëllimi, nuk ka qenë qëllimi mi zhvoglu akcizën për duhonin, për mishqy, për cigarën, për dhimin, po qëllimi ka qenë mi ngrit atë industri të cilën e këna zhduke. Ky është shpjegimi dhe kjo është arsye. Unë e besoj që dhe përkrani këtë vendim qeveris, është për të mirë qytetarëve, nuk është kunder kuku, në këto duhet me ek pe kresë, është nuk kena në kuzhë lidhje kunder në MSA-s. Mi e him hirë MSA, mi le gjithë thot që kena drejta me ndru politikat ndryshme në rastet kur cenohet një industri. Neva e këna zhduke industrin, nuk mundem vetë, të më thonë talajon MSA-i, është një 43, talajon këtë rast. Dhe të dhëmë kërkesa që duhet bëhe dhe të vazhdojt me harmonizim. Na falni, po më dhash pak mi zgodat vesh me të rëgu që si jena kunder Evropës, ato kur heq. Ako në dit, ako problem të Republikës Kosovës të cigarës? Momentalisht nuk ka. Ate ka problemi, në s'kemi heq dhe më në bada dhe. Se bada fjarë vetëm për probleme të Republikës Kosovës, të cilën nuk e ka. Por me të të ndohë që me fillu nëjë... Nëjë rinjallë, nëjë... Edhe të tim... Dhe një se të shumë për e që nga... Ah, në shqitët, në pashamë. Kuntore? Kur nëjë, dhe... Dhe nëjë, dhe bërë. Mëndimi që vërë se kam përkrojë, dhe bëjë thire që gjitha përkrojë. Shqipët qarë që këtu është një letër, ndoshta si që tha kryetaria, po i shpjegoj shumë mirë zëvendës ministri raportet dhe ndryshimet që mund t'jene dhe mra në MSA-së dhe direktivin 2019-64 e shpjegoj cila vlenë për shumë vende tjera. Mendoj që duhet t'i japëm një mundësi zhvillimit e kësaj industrie, cila dhe t'ishte në funksion të rritjes vende punës dhe ndoshta dhe t'ndryshojmë dhe njëherë raportet vlerat e eksportin për. Di që lëbinjëzit e ndryshme të trektarëve mund t'jene matë forta, unë mendoj që nisi komision dhe t'i morën parasysh interesat e vendit dhe kultivimit t'i apëm një rëndësi që është prodhime vendore. Dhe ju bëjë thirën që t'a mbështesim. E më dihujtë në vera, do në dikush tjetër fjallën? Në do në di fjallën kërëtare se në pyta me qëllim edhe që e kam ditë për gjegjen, e kam pyta dhe herën e kalume, njëtën pytje, është me rëndësi me përmenë që ligje për doane, është bënë mandatën kërë unë kam qenë kryetarë, sepse Komisioni për Bugjet dhe Finanse ka qenë komision funksional. Edhe mundëm i thonë që ai leqë në është impunume me bo qështu që shkanë lypt ndërkontarë, se nuk ka rëzën me bo akcizën në dohanin e sa po vjelën vetëm të silan dhe parë, vetëm të depënurë. Momentin që dohanin nuk për futët në depa i nështruat akcizës. Në më dhënë ka është bo me qëllim që me undalue kjo veprimtarie, po kjo kulturë në Kosovë në momentin kër është bo privatizimi në Nishë. Faktikisht kër e ka ble Filip Marisi Nishë. Kjo e më përpurë kështu. Deri atërë ne kemi tentue në sirkuituat në mandatin e kaluar, Komisioni ka bo një grupë për nusë në cilën ka qenë Bardhili, Bardhel Meta, i cili ka përnu e shumë, bëni me ka ndimu dhe ndo institucione kështo profesionale, nuk e kemi arrit me procedu për shkak të ndryshimit të qeveris, për ne kemi kërku, sepse kemi kuptu që kjo kultur të na ka ngec, nuk është zhvillua dhe që është e vërtet që dy rajonet kanë kultivua me një tradit, sepse duhani Virginia është arrit në Gjakovë dhe fabrika cigareve që ka përnu me Gjilen, kanë punësu një numër të madhë, një numër të zingjirë.
tashti nuk pe kuptoj mirë për llogaritjen në vlerë apo në sasi, ku ndryshimi, a dëmtohet buxheti, prandaj pyetja ime është a ka, nëse pika 0 llogaritet çysh du se s'ka. S'ke çka qit aksiz në një lanë që nuk ka. Sepse nuk bëhet fjalë për dohanin në tërsi, bëhet fjalë vetëm për dohanin e prodhuar në Kosovë. Kështu bëllum këtu shkruan. Nëse një dohan nuk ka, nuk kultivuat, qëfar dush për logaritje bënd, është e kohet, sepse e se gjithë. Nëse është kjo një base, ma te për më interesa kjo pjesa e strategjisë, prej dokumenti, kjo për më është më rëndësi. Unë kam taku edhe njerës që kanë ordo me dhëmë prej Italisë dhe kanë qenë të manitur me takime që kanë zhvilluar në Gjilan, me eksperta, me teknolog, një ste për të mirë të kësaj lëmije, por të cilët do më dhëmë kanë medhve të njerës se mos kanë as tokë, as kushtë, as kujtë me provu të honë. Okej. Okay. Dhe ne po bëjmë do një shkelje ligjore, mos ka qenë mirë me ndryshu kodin e akcizës dhe doganes dhe tek pastaj me proceduna me këtë vendim, se bëjmë shkeljit ligjit dhe na del ma shumë problem ma tutje. Kryetore, mire thekshut në fjedhim që ligji L03-220, neni 3, në po plasin vesh për akcizat, dhe për akcizat mrençme. Dhe thot, Qeveria e Republikës Kosovës në konsultim me Komisionin Buxhet dhe Financat e Kuvendit të Republikës Kosovës mund të ndryshojë normën e tatimit të akcizës. Në aneksin A, në kur gjo s'po bojmë, veç aneksit A, përjashtojmë që të. Në më thëmë, kur farë shkelje ligjore nuk është, na mundëm ju këni drejt që komision, ju tiri punë mundin, mi qënë zhjurë ligjore dhe po a ka kundeshtim, nuk ka kundeshtim. Unë jëmë konsultu me dëgane. E kom lexuat ne në dogan, kur flet, po ai nuk merret me këto. Ai nuk merret me norma, ai merret me procedura tjera. Kjo është ajo që unë e di. Po, me sa di unë në ligjin për kodin e doganave dhe akcizës, ndrohet vetëm sistemi pagesës në vlerë. Kurse këtu po bëhet edhe ndrimi i sistemit pagesa me vlerë dhe në sasi. E mos po bim kundërshtim me ligjin për dogana. E mundet dikush me na kontestu, mandej juve ju ja kontestojnë vendimin. Kryetare, po këtu s'ka të bëjmë me dogon se kjo mal nuk importohet, kjo prodhohet këtu. Kjo nuk i nështrohet doganës në kuptimin. Po pjetë në kundërshtim me nenin e doganës, e kodit doganëve dhe të akcizës. Se aty është e parapame, po e kuptojnë, po e lezej se tashti. Dogana e ka logaritje në bas të vlerës, të marë. Në më dhënë e ka dogonës që asë e ka. Ta është metoda këtu po të është si pas vlerës. Ka qenë si pas asis, një mico. Një mico. Ta është si pas vlerës dhe qmimin shës. Ma këndë ndryshime. Këtë atë valore, po këtë dhe metoda e. Si pas asis dhe si pas vlerës. Vlerë ashtë që me e lërë, për shambullë. Një ton, apo njëmi cigare, kushtojnë që ka, shumë gjohet me 30% del akciza për së të cigare. Unë jo mi bindon, e kom konsultu për asë me shkru, jo më konsultu me shumë dhe, që nuk i krashku dhe koncept dokumentin kundërshtim me ligjet, edhe për asë me arë vendimin në qeveri, është konsultu zyra ligjore dhe ata e ka njevë që është pajtu shmeri me ligjet. Falë, jo, unë e vështë. Jo, e keshë mi qërë dhe vendë. I marë të i qarujë problemet. Shumë. Falëndirë shumë. Atëherë, a ka dikush tjetër, nëse s'ka diskutime, e hodhë në votim. Kush është pro këti vendimit të qeverisë? 4, 5 jenë për. Kush është kunder? Abstenim? Unë nuk marrë pjesë në votim. Jo, 6 u bënë. U bënë dhe 6? Po 6 u bënë, se kjo abstenaj. Abstenaj, po. Se kanë votit e s'ka njerë, s'ka në marrë me... Je i lirë, mund është më shkurë.